Mund ta përdor. Banorë të gjithë në dhomën e gjumit. Hajdeni ta kallim. Banorë të gjithë në dhomën e gjumit. O s'ki qa me kall. Kushtrim? Ai karamba. Nuk bën. Ah, kushtrim. Sa sa. Tani. Që më sa seriozitet e ka marrë bruda janë. Brudën e sot qasë qesë lajnerin dhe i ka. Në dhomën e gjumit kanë shku. Ta sti veshi e lek. A mi i pari e lek, sot. Ma mirë. Super. O, vllai i madh, pas kam na marrë gjumi. S'bën, a? A, vllai i madh, do i merr gjumi në kom, po... Po, jashtë e disha që s'më Qa me shanë bo? marrë ujë. Jo. Qa ko veç, qa mu pika dhe mu dhe tharë, për s'di që e ko. S'ke ma suja, se që. Po. S'mund ke, që... Bëftë mirë. O kushtrim. Sa së është? Banorë, të gjithë në dhomën e gjumit. Banorë, të gjithë në dhomën e gjumit. Qysh unë jam qupi i gjumit e s'të këm për qofti. Zedi. Wow. Banorë, të gjithë në dhomën e gjumit. E, zot të zot. Hajde ma në fund. Hej, veç po veshna dhe pe bojna një rap battle. Masi jena... Kur dush, brud? Po, holla. Unë e gjithë në Kisha këta bo të më kom. aty. Që e kom. Hajde shkurt. Ta thu. Rap battle. O, kushtë. Qa ke qitë? S'ki faj. Këto s'di me bone. S'di asë. O ty. Ardit? Frekuenca e shtëpisë. Pagzimi, bravo. A ki shpik nga fjallë, sot? A ki shpik nga fjallë, sot? Jo, s'jam disponim se as nuk jam servit, as kam hangër gjë. Kam e shpi kështu, po nuk funksionoj dot. Nuk se sateliti. Jo. A bllokua. S'po mi qënë donat. A shefat kujshin që kena për boll. A Benitën, a? Pa bro. Ishte të pa, po. Alo. Alo. A? Jo, më fake ish kjo. Po. Fake. Nga flok të kam komplet fake, e? Që e thojt fake. Di që shumë munu me marrë vëmendje për një situatë kote të se I bën ata punë ti? Benita. I bën ata punë ti Benit? I bën ata punë, vunë për vëmendje? Apo thot Klodi? E ke me të linën apo? Apo thot Klodi? Po, Klodi. Edhe më pëton po. Çka thot Klodi për kushën është ligj. Po da. E ke me të lindun kështu apo? Edhe për ty. Me të lindur, Edhe për ty. me marrë vëmendje, aur. Unë e me ty. A ti me mu. Ha? Ha? Çka? Qysh? Pse? Aha, qysh? Qa the? A? Pikërisht. A? Gjëna më më po. Kush e gjënë të shësën? Travis Scott pra me gjithë. A, Po, a për atë, po. ja, uë, s'ka lidhje. Ju më për ditin mirë. E di, di, Për pa. Travis Scottin, që a hupa profesionin e vërtet. A, Që të bëjmë ai? Kush do të jetë personi i dytë që do dalë jashtë kontrollit? Të kush ka dalë? Alba. Pa jo, Alba ka dalë jashtë shtëpisë, jo jashtë kontrollit. Ama bën shumë e, të gjeste të pahishme. Shumë do gjeste të pahishme, pa flak, po. Këtë është një person. Këtë është. Ti më shpjegove, se unë s'kam. Prapë se bëjnë e me. Po, jo më, po, po. 7 sasi ujë, sa edhe një kosi. Çka bëhet? Uji me ngjyrë kosi. Me ngjyrë kosi. Uj pak i bën. Ti, po, po. Ja. Ja, ja. Pse kush ka dashni? Unë, kështu, ne do të më observu, nëse observoni mirë, ai me disa njerëz nuk ka fol hiq. Kush ai më? Ah, Pa vashër se në ra infarkt. A thotë infarkt a infarkt? Infarkt. Infarkt nuk është se. Ore, me fal. Infarkto. E, infarkto, infarkt. Ja? Infarkto. Jo, infarkt. Po, shumë Ti përzi. drejt që në infarkt i thuj. A? Për zotë sa kollaj me fol shumë gjuhë huja. Me fol infarkt i thuj. pak, pak shqipe, pak italisht. Shumë është. O, lutese, sa dush. Shtrati jem është si shtrati jot, mos e çaj kur kryt. Edhe nëse do me qitë në lirin poshtë e qesim. Bashkëpunim me tezën direkt në anën tokë, e? Ah, Teze, ja, ja. unë e kështë kushët i do shumë, po me ty s'di e kam një connection tjetër. Këtë e qisim jashtë lojet. Ja, kusha. Kusha dhe i tash është tregu, a tregu tepër respektueshëm ndaj gjithkujt. A pe të bëjnë krah të dur, veç krah dur po bëjnë. Po zot si ma kopjon stilin. Po ko, zot, si s'ka pak personalitet. Betohem. Gjithçka. E kë kopjan, e këta. Kosovë nuk kanë fashion. Për e qënë lesi këte ngjyra Italie. Që të qitë vojnë e P. Didit. Tu po gati me ik P. Didit. Ajo me qërshia, Ajde, një me qershi, një me lule shtrydhe. Ajde, kush është Boronica? Qan ta Janë jenë? boronica të teza. Gërmoni në për valide. Kush ka në gjo me Boronicë? Lutem kontrollojeni mikrofonin. Kush? Më duket se... Unë? Jo. Definitivisht. Nuk e dëgjova kush është emri. Po. Wow. Realisht. Lule tyle, ajde. Spontanisht. O, e, hajde një në italisht se vallë, kështu se kam fjalorin të për gjanë në Shqip. Vetëm kështu më dalin shpesh, po. Parlare italiane të ndi, e? Më kem me mlam vëllai me më përgjigj në italisht, po zotën. Ky ka herë kishi bërë gati valigjet një kani. Ja që dha fazan sa jam shqip. Imagjino në italisht. Imagjinoj, të që e italisht. Po, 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 po. S'nalet goja. Ja, e kam një të keq unë atje. Seriozisht këtu në italisht, për shembull kur kapem me dikan. Unë, do të ish hi, që jam më ka shku dita mirë. Kthehem te shtëpia, më jam të fol me i shok, me i shoqa diçka. Ja nisi me gjujt 2-3 kunja kështu. Vetëm sa me nxë. Ajo thonë më ngre, unë edhe i përgjigjem ala ma ftoft, edhe ma me qa, shmenen. Dejsa është ti me kjajt. Tepër i keq. Mirë, ke detyrë shumë të rëndësishme. Po s'ban ashtu. Kurse, seriozisht, në muhabet, kështu kur në debate nuk ban me kanë tepër i ftohtë me njerëz që don. Hajde, seri që mundet e këtu të kjo, princesha. Najlir, a kam drejtën futëm dhe këtu? Jo. Test. Tash këtu vendos. Unë, jo ti. Të lutem kontrolloje mikrofonin. Po e madh. Po më kopjon veshjet. Atenin. E kopjon, a? Atenin. E kopjon? Pse Atenin? Po nisi të e kam pa kopjon. O, e kom ditë prej O, ti fillimit. e ke bërë ku tonë që të folë për Klodin, o hajvan. E kom ditë prej fillimit. Dje me Klodin mirë në unë. Qa ke ditë? Da, ti mirë, ti si nivel më madh. Si i zoti. Që da të kom bun këtë gjendin. Ti menon- Da të kom jabim. Që shta kom bun. Shumë sëlmon kusha, shumë i ikë, a din? Unë, Shumë, ha, kushës. shumë i ban bisht kushës. Po iki se Si ka unë, me si. kushën Po do kjo është bëj loja lojë jonë. keqe. Kjo është loja jonë. A, Pse me juve do bëj lojë? po mi ikë shumë, S'keni mi ban kapacitetin e bisht. kushës. Tezës tash, tezja është e fortë, po dhe tezja do. Tezën me malon rahat. Mos më Tezën që me i lon rahat, po nuk Ti do thuj të që në që i fjalë, leverdis tezës me lon fort rahat. po ti Lëndrim ti thuj që në fjalë, po tezja dy fjalë edhe Po deti thot ato dy fjalë, shkoj bigu. jo. Flet për vete. Ti mendon. Ti në fakt... Ti mendon që i ban me a di si është puna Lëndrim? Ti mendon që pesë veta këtu qeshin edhe jashtë është njëjtë, ton qeshin me ty. Unë nuk Mos ra që s'është. Ta jashtë, jashtë, jashtë. Unë s'di më çka ka bot jashtë. Jo, ti mendon shumë për jashtë. Ky është problemi. Normal. Ty mos me ta varja tre persona këtu. Kjo je- problemi. Pra, Që Po, unë atë do bëj. ma, do bësh atë. Po do të haj furra, pra bëje. Mirë. Shkelje maru Çka kemi rreziku hongër? për sipër, mos Po u normal, shqetëso se ti për dua, të dua. Ti shqetësohu për vete? Jo, më për vetë. ti je goxha i limituar. Për vetë. Mos u shqetëso Jo. për mua, ti shqetësohu për vete. Si po dukesh, si po shkon, apo të pëlqen. Hajde Barbie. Kjo është Barbie jem. Po, unë jam Barbie i Klodit. Dhe jam... Po ti qa do? Qa do më ti të më shikon është. Miku ti ndjek. Ky ka mikrovalin edhe si shumë. Tove. E nxehti. A, i ma mirë. E? A do më lësh Unë prapë më duke. Mi bë të zeza. Po arzo, ti e ki, he, o morë se na myte, më po. Unë të pa qa ke erë, na myte. Se më paru me burri se mos e përmen i rriut, mos prek ti, fëmijaq. Fëmijaq, që ashtë s'din me fjale kap me dur. Ke dëshmu dje. Pëlqen me kap me tur? Jo, ti s'ke që ti s'din, nuk ke aftësi mu kap me fjale. Unë. Po, edhe imagjinoj, përballesh me njerëz që flasin për shembull më shumë se ti gjuhë e gjithçka, ti vetëm i shep edhe prapë se prapë i thuj 100 fjalë kot, vjen tjetri me 5 fjalë ty. Po pra më dija unë italisht si ju, po do ju bllokoja. Ti mendon. Po ti në Itali di s'ta me imo, po. Më zemër në Itali. Po debat, nuk ka vetëm kështu. Po pra, po s'është debat. Jo, kështu mirë, me Albën dje. Jo, me Albën ka Me papa. dalë ti nga vetja edhe Ashtu gjysha, ashtu, apo Po pra, se po ke kap ky lojën. e ka ra keq se me mua. lojën. Po, e ke Po, kap u quajt ti. lojë kjo e jotja. Po, e jotja qa Vaj me quhet? det. Pushim, vacation. Ku ke pati më më? Ke net nga mrapa? Po, po. E vu, lali vogël, o lali vogël. Rrit, rrit. Po që teze. Sa, Ky tu kopju personazhe, Se po kush do? do të ndryshu, o. me i bo vetës kështu, nga i rec. Lëndrem, jo memento vivere, po memento mori, mos harro. Latinishtën, e din? A, okej, tani e kuptoj. Gjyshja. Tani e kuptoj unë. Gjyshja. O, jam shumë mas, më falë, sepse kem... Pse më prek ti aty? Ja që të Edhe na dëgjoj, që të dëgjoj, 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 që të dëgjoj. Jo, okej, ka filluar me hjek mikrofonin. Ju dua, seriozisht e kam, për zotin ju dua. Po ti ku jeton në Ilir? Jashtë shtetit jeton dika? Ja, Ku jeton ti? në Shkodër. Në Shkodër, po do vi në Shkodër, pra. Okej. Po do ta bllokojnë. Do ta bllokojnë. Ti shko, ta japi garanci, atë se të kalosh Rusin, mos shko mani. Nuk do të ta me. Po kam qenë në Shkodër, më jam zero mis bicikleta aty. Mani Rusin. Mis bicikleta. Ja, po tash. Po, jam mis Ariana Grande, sepse kupton ti? E më rëmë plot. Problem. Po mos t'isha unë, okej, ti kishe kalu mirë me Nailirin, po çka kishe bërë me thënë? Unë? Po. Unë kam punët e mia, unë nuk do të me të dëshmu ty. A jo. Jo. Po kurse ti e ndjen nevojën me i dëshmu banorëve. Driva, ky zemra bën twerk kur ky fol. Ma jep dorën. Çka tha Klodi? Jo mor burra kanë këta. Shiko do me thonë këta shka fillu, që çfarë teknike ka gjetë? Ky me sy më bën, më, po e qet ka kapuçin këtu, e? E me gjesta është shumë i ftohtë. A, kush je ti, o? Qa, a ke Unë zbulu, nuk preki a, a ke fizikisht. zbulu ti kush është kusha? Po, natën e parë. Po ku, natën e parë, ti tash ti tonë nuk je zbulu natën e parë. Po, natën e Ky, ky, natën e parë të dritë buza. Natën e parë ke zbulu tonë ti. Se po dritë, Natën e parë vetëm zbi bien ke zbulu. Te, e, U bëhet ja përsërit Alaudini u bëhet besti. besti. Të fikt, po më që ti është Alaudini, s'po marr vesh.